Nga projekti më i shtrenjtë i autostradës në Shtetet e Bashkuara deri në aeroportin ishullor të Japonisë dhe në rrugën më të suksesshme Hekurudhore të Kinës, këto që do të shihni janë pesë nga projektet më të kushtueshme të ndërtimit të arritura ndonjëherë. Para se të fillojmë, do ju lutesha që t'i bëni subscribe këtij kanali dhe pastaj të klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Kanali original i Suezit u përfundua në 1869 dhe që atëherë siguron rrugën më të shkurtër detare midis Europës dhe oqeaneve indiane dhe paqësorit perëndimor. Mbetet një nga korsitë më të përdorura të transportit në botë, që shtrihet në mbi 193 kilometra. Rëndësia e kanalit të Suezit është e qartë nga fakti se bllokimi 6 ditor në fillim të këtij viti bëri që tregtia botërore të humbte mbi 50 bilion dollar. Vitin e kaluar rreth 12% e tregtisë botërore kaloi përmes këtij kanali. Me gjithë rëndësinë e tij masive, shumica e kanalit lejoi vetëm një korsi të vetë me transportit, duke quar në 49 anije ngarkesa çdo ditë mesatarisht. Kështu në vitin 2014, Egjipti filloi punën për krijimin e një korsie të dytë transporti 35 km të gjatë paralelisht me kanalin e Suezit. Kanali i ri i Suezit gjithashtu thelloi dhe zgjeroi një pjesë të madhe të rrugës së vjetër të ujit. Përditësimi këtij kanali përfundoi vetëm një vit më vonë për 9.2 bilion dollar dhe lehtësoi trafikun në dy drejtime. Gjithashtu ndihmoi në minimizimin e kohës së pritjes për anije tranzit. Për shkak të këtyre përditësimeve, numri i anijeve të ngarkesave që kalojnë përmes kanalit të Suezit do të rritet në 97 deri në vitin 2023. Kanali gjithashtu parashikohet të gjenerojë mbi 12 bilion dollar të ardhura në vitin 2023, nga afro 5 bilion dollar të gjeneruara në vitin 2014. Ky është një nga projektet më të shtrejtë të ndërtimit në histori. Sidoqoftë, kanali i ri i Suezit pritet të kompensojë miliardat e shpenzuara për ndërtimin e tij. Kur flasim për projektet e kushtueshme të udhëtimit detar, është e vështirë të mos përmendësh tunelin kanal që lidh Anglinë me Francën përmes kanalit anglez. Tuneli ka rrugë hekurudhore me distancë prej mbi 50 km në ndet dhe mban rekordin për tunelin më të gjatë në New York në botë. Ideja për një tunel në New York që lidh Francën dhe Britaninë ka qenë që nga fillimi i viteve 1800, por kufizimet e teknologjisë dhe trazirat politike bën të mundur vonesën prej më shumë se disa shekujsh për ta ndërtuar përfundimisht. Në 1987, shpimet filluan në anën britanike dhe rreth një vit më vonë Franca filloi ndërtimin edhe në anën tjetër. Detyra më e vështirë ishte të siguroheshin që të dy palët të takoheshin në një pikë. Për ta bërë këtë u përdor një lazer i veçantë dhe pajisje me teknologji të avancuar për kohën. Sidoqoftë, ishte një lehtësim i madh kur ata u takuan në të vërtetë në datë 1 dhjetor 1990. Për herë të parë në histori, Britania dhe Franca u lidhën. I gjithë projekti u përfundua 6 vjet pasi filloi me një kosto prej 12 bilion dollarësh. Si tribut për suksesin inxhinierik, ky tunel u fut në listën e 7 mrekullive të botës moderne. Normalisht që nuk mund të mohohet se tuneli ishte një projekt goxha i kushtueshëm. Megjithatë, në videon ton do të shihni tunele edhe më të gjatë e me kosto akoma më të lartë se ky. Ky projekt u miratua në 1987 për të zëvendësuar rrugën qendrore të vjetruar, e cila mund të përballonte vetëm 75.000 automjete në ditë. Sidoqoftë, dy fishi kësaj shifre e përdornin atë në ditë, duke shkaktuar vonesa deri në 10 orë.
Për të zgjidhur problemin, plani ishte ndërtimi një autostrade nën tokësore me 8 kursi që do të kalonte deri në 6 kilometra nën zemrën e Bostonit. Ndërtimi I këtij projekti filloi në 91-shin dhe thuhej se duhet të kishte përfunduar 7 vjet më vonë. Megjithatë, si shumë megaprojekte, kishte disa probleme dhe vonesa. Afërsia vendodhjes me Boston Harbor shkaktoi shqetësime mjedisore dhe autoritetet nuk mund të merrnin lejet e nevojshme mjedisore. Deri në vitin 1994. Përveç kësaj, ndërtimi u ndërlikua nga 200 metroje që ishin në rrugë dhe përbërja e tokës në një segment të caktuar. Zona përmes së cilës duheshin hapur tunelet ishte kryesisht vend grumbullim beturinash. Për më tepër, themelet e shtëpive të nëndveshme dhe madje edhe një numër anijesh të fundosura duhej të hiqeshin. Gjatë procesit u bën gjithashtu disa zbulime arkeologjike që datojnë që nga epoka para-revolucionare. Si rezultati kësaj, kostot e planifikuara fillimisht prej 2.8 bilion dollar u rritën dhe projekti u përfundua me një vonesë prej 9 vjetësh në 2007. Boston Globe vlerësoi se projekti përfundimisht do të kushtonte 22 bilion dollar, duke përfshirë interesin dhe se nuk do të mund të shlyhej plotësisht deri në vitin 2038. Por projekti përmirësoi situatën e trafikut në atë zonë. Ai mund të përballojë mbi 250.000 automjete çdo ditë, duke siguruar një rrjedh më të qetë të trafikut dhe qasje më të lehtë ndër qytetase. Sidoqoftë, qyteti ka ende probleme të mëdha me trafikun dhe argumentohet se projekti vetëm I ka zhvendosur ato në vende të tjera. Nga ana tjetër, përfundimi I këtij tuneli ka arritur të zvogëlojë nivelet e monoksidit të karbonit në zonë dhe kontribon në një cilësi më të mirë të jetës për banorët e vendit. Autostrada e mëparshme u prish dhe liroi shumë hektar tokë për parqe dhe hapësira të hapura për projektet e gjelbra. Një ide shumë e mirë dhe efektive, apo jo? Largohemi nga tunelet dhe bëjmë një udhëtim në rajonin Kansai të Japonisë. Hedhim një vështrim më të afërt në aeroportin e parë në botë që është ndërtuar në një ishull artificial. Aeroporti ndërkombëtar I Kansait është një nga aeroportet më të ngarkuar të Azisë dhe mund të qëndrojë në punë 24 orë në ditë për shkak të vendodhjes së tij të izoluar. Kur projekti I këtij aeroporti u miratua, vendi për ndërtimin e tij nuk ekzistonte. Pra hapi I parë ishte ndërtimi një ishulli artificial që mund të mbante një aeroport të klasit botëror. Puna ndërtimore në këtë ishull të krijuar nga njeriu në destinacionin e ardhshëm të aeroportit filloi në vitin 1987. Një shtres toke për 30 metrash u vendos në ujë duke derdhur argjile dhe materiale të tjera ndërtimore në një shtrat të detit të përbërë nga mira tuba të rëndërore. Rezultati ishte një ishull artificial 4.5 km I gjatë dhe 2.5 km I gjerë, I cili përfundoi në 1990-ën. Aeroporti përfundoi 4 vjet pas kësaj dhe u hap zyrtarisht në 94-ën. Pas disa modifikimeve, riparimeve dhe shtimit të një piste të dytë, kostot totale ishin rritur në 24 bilion dollar. Vendodhja strategjike dhe inovacioni inxhinierik e bën aeroportin ndërkombëtar të Kansait një mrekulli të vërtet. Më shumë se 28 milion pasagjerë udhëtuan nga ky aeroport në vitin 2019 dhe ai u rëndit I treti në Japoni pas aeroportit të Tokios dhe aeroportit ndërkombëtar Narita. Sidoqoftë, është akoma disi prapa aeroportin ndërkombëtar të Pekinit që kaloi kufirin e 100 milion pasagjerëve gjatë një viti. Momentalisht thuhet se janë duke u zhvilluar zgjerime të cilat do t'i mundësojnë aeroportit të gjenerojë 40 milion pasagjerë ndërkombëtar në vit deri në vitin 2025. Linja Hekurudhore e përgjysmoi kohën e udhëtimit në këtë segment dhe u përfundua në vetëm 3 vjet. Hekurudha 1320 km e gjatë u ndërtua me një kosto prej 40 bilion dollarësh dhe u hap për publiku në 2011-ën. Gjatë dekadës së parë të funksionimit, linja hekurudhore I ka shërbyer mbi 1.3 bilion njerëzve.
Çdo ditë 41 trena që udhëtojnë me shpejtësi afërsisht 350 km në orë largojnë nga Pekini drejt jugut dhe kalojnë përmes Nanjing dhe përfundojnë udhëtimin e tyre në Shanghai në rreth 5 orë. I njëjti udhëtim para se të hapë kjo hekurudhë zgjaste 12 deri në 14 orë. Vetëm në vitin 2019, linja hekurudhore transportoi mbi 210 milion pasagjer. Në rang ditor arrin të kulmin e 798.000 pasagjerve. Pra, edhe pse projekti shpenzoi më shumë se 40 bilion dollar nga paratë e taksa paguesve, ai përfundoi duke qenë një sukses i pamohueshëm. Shumë nga trenat me shpejtësi të lartë të Kinës funksionojnë me subvencione dhe humbje. Sidoqoftë, kjo hekurudhë arriti të gjenerojë afër 1 bilion dollar në vitin 2015. Fitimet neto të kompanisë u rritën deri në 40% çdo vit deri në vitin 2019. Linja hekurudhore arriti sukses dhe madje hyri edhe në bursën e Shanghajit në janar të vitit 2020. Aty kompania arriti fitimet me 4.5 bilion dollar, duke shitur mbi 6 bilion aksione që në ditën e parë. Megaprojekti i kushtueshëm hekurudhor në histori mbeti fitim prurës dhe gjatë pandemisë. Deri më sot konsiderohet të jetë linja hekurudhore më fitim prurëse në botë. A keni udhëtuar ndonjëherë përmes një prej këtyre megaprojekteve të shtrenjta dhe tërheqëse? Na tregoni eksperiencën tuaj në komente.